të Ballafaçinit, sepse atëherë janë që ti po mshef diçka. Apo edhe nuk i aftësi. Sa njëni zotin Arben Vitia, që momentalisht është minister i shëndetësisë, por është edhe kandidat i vetëvendosjes për Prishtinën? Personalisht shumë pak, shumë pak, shumë pak. Në vend e maj men pak në 50 ditëshin e qeverisë parë, kur jëmë konë shefi grupit parlamentar. Nuk kemi pas në i, që me pa nësë një herë në i keshë kuptem ose konflikt ose ku dhjo. Në atë 50 ditëshin të i një njëri anonim u shpërfaq në një hero, duke që a i shkelqimi shokut Gjylo shumë shpejt është në Rami. Si domos, direktor Agoll i shkelqimi dhe rënja. Shkelqimi dhe rënja, por rënja është shumë ma e shpejt që sa ngritja. Si domos, të tashojmë në ditën e zëdhja. Situata me pandemin, rastet e vdekje, kontroli absolut, jashtë kontroli situata, mungesa vaksinave, nuk ja falë qytetare. 36 dekë në ditë janë shumë. Janë shumë për shtete si Gjermania, jo më për një shtetë si 9 milion e gjysë. Simboli i doktor Ibrahim Rugovës, presidentit.